rikthyer në pjesën e tretë në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Qeveria shqiptare ishte kujdesur ditën e sotme që samiti të ishte i mirë realizuar nga ana e dekorit, por edhe për performancat e shumta të cilat krijuan një atmosferë festive. Para se të prezantoj valltarët që kanë ditën e sotme në studio, do të kemi mundësinë që të ndjekim një insert me ato që ishin momentet më të bukura, do të thoja. Jashtëzakonshme atmosfera, duhet thënë se ka patur impaktin edhe tek liderët e shteteve europiane, por do ta shohim se si janë ndjerë vetë ata që ishin valltarët e ansamblit që performuan para liderëve të shteteve të Bashkimit Evropian, por edhe të rajonit. Bashkë me mua sot në studio është Adasha ime, Brikena Jaupaj, po ashtu edhe Elton Cefa, Arlinda Mulgeci dhe Rej Berisha, isha e saktë besoj. Mirëse. Mirëse u gjej. Besoj që kënaqësia ka qenë e jashtëzakonshme ditën e sotme, patët mundësinë që të performojnë para liderëve të Bashkimit Evropian dhe të Ballkanit Perëndimor. Sigurisht ne e kemi quajtur një ditë historike, besoj edhe për ju ka qenë një ndjesi e jashtëzakonshme. Si e mësuat lajmin që do të kishit mundësinë të mbanit një performancë të tillë? Nga drejtoria na erdhi lajmi që do marrim pjesë në eventin e Bashkimit Evropian që mbahej këtu. Dhe ishte një kënaqësi e madhe, për të thënë të vërtetën. Tani ishte gjithë ideja që duhet të merrnin pjesë shumë pjesëtar në grup, sepse një gjë madhështore dhe vërtet u realizua me shumë sukses. Morën pjesë grupi ansambli Tirana, grupi Trad Folk Tirana, morën pjesë djemët e baletit, kishim përforcime në ansamblin e shtetit, kishim dhe ato fëmijët e vegjël që ishin qershi ambitort të nxënësit e shkollës baletit, klasa e 6, dhe mendoj që një punë me shumë mund ditë e natë pati një u realizua më së miri. Brikena, ti sigurisht ke më shumë eksperiencë, më shumë vite tashmë në këtë profesion, por besoj që edhe më të rinjtë kanë patur mundësinë që ta ndjejnë kënaqësinë në këtë performancë. Sa kohë është dashur për të përgatitur, Arlinda? Kemi shumë kohë që përgatitemi, punojmë para dite, mbas dite, gjatë gjithë kohës. Për neve ishte një emocion shumë i madh, ndryshe nga çdo emocion tjetër, sepse është vërtet shumë emocion i madh të shohësh gjithë ato lidera para te dhe ti japësh më të mirën tënde. Si keni lexuar Elton të gjithë reagimin që kanë patur liderët? Ndoshta ju nuk keni patur mundësi të shikonit pasi keni qenë të përqendruar, por ndoshta më pas keni parë videot, ne patëm mundësinë të ndiqnim një insert, ndonëse ishte i shkurtër, por u arrit të lexoj habia, do thoja unë, tek Macron, dhe nga ana tjetër kishte disa të tjerë që ishin të buzëqeshur, të impresionuar për atë që ju përcollët tek ta. Unë mendoj që nuk ka ambasador më të mirë se sa ansambli kombëtar që për evente të tilla përfaqësoi traditën, kulturën, folkun tonë. Dhe mendoj që ne ja kemi arritur si qëllim kësaj detyre që kishim. Habia atyre pa diskutim që do ishte sepse ato ishin përgatitur për një fotografi dhe ne ishim shumë surprizë. Kështu që edhe ajo habia e njerëzve e liderëve po themi, dal nga dalu shkrije dhe fillon duke duar lëki, duke dikush pash që kishe marrë telefonin, po regjistro dhe... Kështu që mendoj që ja kemi arritur qëllimi tonë që ne përfaqësu traditën, kulturën, vallën tona
ngjyrat e kostumeve gjithashtu. Duke përfshirë nga jugu po themi deri në Kosovë. Kostumet tona janë të mrekullueshme. Aty kishte larmi ngjyrash nga të gjitha jugu, veriu. Dashëm te për që vjen në një moment kur ne tashmë kemi futur edhe xhubletën në UNESCO dhe akoma më shumë pesha është edhe më e madhe. Sigurisht shteti shqiptar e gjithë qeveria kishte duke se i kishte kushtuar një rëndësi shumë të veçantë simboleve, si xhadeve që ishte përdorur edhe tek logoja kryesore e samitit që qëndronte pas kryeministrit Edi Rama teksa priste liderët europian. Sigurisht edhe ju keni patur besoj një tematik ku duhet të ndaleshit në ato që do të ishin performanca, si është zgjedhur tematika juaj për atë që do të performoni. Dhe ajo si oshtim, si lajmëtari, ishte një ide brillante e Gerti Drugës, që duhet ta falenderojmë se ka qenë ideatori i gjithë kësaj gjëje. Duhet të falenderojmë stafin ton të drejtorisë që kanë qenë drejtoresha Bigela Voshtinën që ka qenë një ndihmës shumë e madhe për neve, edhe stafet e tjera duke u nisur që nga ministria që na e kanë bërë të gjithë, na kanë dhënë që çdo gjë neve të na shkojë sa më mirë. Unë me thënë të vërtetën sot, gjithë ato punë që kanë bërë se ishin 60 valltar që kanë marrë pjesë, sikur ndonjëherë. Ishte një gjë e rrallë. Megjithatë, unë duhet ta theksoj që ju keni patur sukses pasi të paktën nga ajo çfarë është përcjellë edhe në komente, duket se ka një lloj krenarie kur ju shohim performoni me të tilla këngë, me këto kostume që i keni zgjedhur me kujdes. Gjithçka po përcjellim është pozitive. Nuk e di nëse ju vetë keni ndier në një moment të sikletshëm gjatë performancës, pasi pesha është shumë duhet thënë e rëndë përballë liderëve apo jo? Po, emocionet janë goxhat më ta normal para gjithë atyre liderëve. Vetëm me punë, por me punë mundet çdo emocion. Rej, ti ke patur mundësi që të performosh herë të tjera, nuk e di nëse ke patur aktivitete të rëndësishme. Kjo sigurisht ka përmasa edhe më të mëdha, po ndoshta në aktivitete të tjera të cilat i e përfshirë dhe që kanë një rëndësi të tillë? Kemi pasur, kemi qenë dhe në Dubai, kemi qenë me kryeministrin Edi Rama. Ajo ka qenë akoma emocion. Nga të njëjta, kur janë liderët e mëdhej, është një emocion shumë e madhe. Patjetër. Brikina, ne e thamë në fakt që ka patur një tematik, nuk e di si i përzgjodhë ato, përmendët edhe emra cilët kanë punuar vazhdimisht, por ka patur një linjë që duhej ndjekur pikërisht për të patur një tematik të caktuar, apo jeni lënë të lirëshëm në atë që do të performonit? Jo, kemi patur një lloj ideje dhe idejet kanë qenë në bashkëpunim me njëri tjetrin, edhe u arrit kjo, pati një shtrirje. Kupton që të vinte çdo gjë, të vinte duke se ka një koreografi në fakt në të gjitha të shkollave. Po, nisim me Labën, ne nisim ato shëtimin e bukur me Labën dhe pastaj kalojmë te Gorarçja. Gorarçja e djemve ku marrin pjesë edhe nxënësit e shkollës baletit. Shumë bukur edhe ata. Dhe pastaj dalim tek Kuksi, Kosova me Kuksi. Me një minutash kaq të vogël, sa kishim neve në dispozicion, është shumë vështirë për të pasqyruar, po themi, gjithë traditën e kulturën dhe është bërë një përzgjedhje, duke filluar që nga Korça, po themi, Devoli deri tek Kosovë. Pak Labe, pak Kukës, pak Tropoje edhe Kosovë. Si formë për të njohur edhe liderët të gjitha drevat tona, me pak sekonda, pra jeni ndalur. A është e mundur që të bëni një përshtatje sekond pas sekond, pasi janë performanca të ndryshme, besoj dhe kërcime të ndryshme të trevave tona, apo jo është e vështirë ti kombinosh me njëra tjetrën? Nuk do të thotë që nuk realizohet, se ja, doli një gjë shumë e bukur, po do kohën e vetë dhe do punë, do shumë punë. A ishme tebe në ka shumë njerës, a ishme të ndrejme? 60 vjeta, unë po të them një punë ka që madhe që është bërë para ditën bas dite, sot isha si, se nga që unë nuk kërceja, unë isha mbra pakuintave dhe kam hypur sipër në xham atje, kur kam parë gjithë trupën që performonte, nuk e di, em kisha emocione shumë. Në fakt u emocionuam edhe ne, jo më ju vetë që ishit aty, megjithatë ju përgëzoi pasi puna që keni bërë ka qenë e jashtëzakonshme edhe ne na keni bërë krenar për gjithë ato që keni arritur të shfaqni para liderëve të Bashkimit Evropian. Dhe këtë të mrekullueshëm që kemi këto të dy që janë këtu dhe plot të tjerë. Ju falenderoj shumë që u kisha në studio dhe ju përgëzoi edhe një herë për punën që keni bërë ditën e sot. Faleminderit ju. Të nderuar televizionistë, ne këtu kemi ardhur edhe në fund të emisionit Visioni i pasdites. Sërish nesër do të takohemi në orën 17:50. Qëndroni me Vision Plus. Visioni i pasdites.